Mirë brama të nderuar shikues të televizionit 7, kemi nisur kështu edicionin e lajmeve të orës 19:30. Do të jemi së bashku për më shumë se 30 minuta në këtë edicion për të cilë informacionet më të reja që kanë ndodhur. Para prakisht nisim me paralajmërimet e këtij edicioni. Në komunat veriore, premtja e tretë e protestës ishte e qetë. Ministri Liburna Liu niset për të vizituar kryetarin e Leposavicit Luzim Mehetemi, fori i kthen prapa që të mos së shkaktohet tensionim i situatës. Kurti në Kroaci, si pjesëmarrës në një konferencë të këtij shteti nga Dubrovniku, kërkon zbatimin e marrëveshjes për normalizim me Serbinë, thotë se duhet të vendoset të rendi e ligjin në komunat me shumicë serbe. Sot e 24 vite më parë, u nënshkrua marrëveshja Kumanovës, ku më pas edhe është çliruar Kosova nga regjimi serb. Shefi i shtapit të përgjithshëm të UÇK, Sakim Çeku, rrëfen për televizionin 7 momentet e veçanta të asaj dite. Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu dhe ai i Shëndetësisë Arben Vitia kanë vizituar viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës dhe nga ato kanë marrë kërkesa që rastet e tyre në gjykata të zgjidhen sa më shpejt dhe të marrin shërbime shëndetësore më të lira. Një shpërthim në sheshin Adem Jashari në Mitrovicë shkakton dëme materiale tek dy kafeteri dhe një dyqan, por fatmir askush nuk është lënduar dhe rrethana të rastit janë duke u hetuar nga policia e Kosovës. Realizoni ëndrrën tuaj të shtëpisë në mal. Blej shtëpi malore për 5 vite, me këste vjetore pa interes. Qëndresa Resort, Arton, Novobërt. Fokusin e kësaj dite të fundit për këtë javë nisim me Veriun, konkretisht me komunën e Leposavicit, atje ku për vizit sot ishte Ministri Infrastrukturës Liburn Aliu, i cili tentoj që të vizitoj kryetarin Luzim Hetemi brenda në komunë, ku po qëndron tashe dy javë që kur nisën protestat në këto komuna veriore. Për kundër përpjekjeve dhe mobilizimit të forcave speciale, të njësi speciale, këfori e kthena të prapa për shkak të evitimit të tensionimit të situatës. Mobilizimi nisi me njëherë. Vizitorin që pretenzyrtarët policor në Leposavec ishte pak i pazakont. Këtë premte në këtë komune erdhi Ministri Infrastrukturës Liburn Aliu. Andaj për vizitën e ti të Luzim Hetemi, si që mësëm të 7 njësia speciale nisën me njëherë planin. E duke se tensionimi mund shumë i situatës nga protestue si që mblodhën, diko që të planifikoj kamuflimi ministrit. Koordinimi nisi me njëherë dhe me komandantin e këforit. Planin se si do e dërgonin pa e kuptuar protestuesit, po e shikonte nga afër dhe vetë ministri Aliu. Pasaj, komandantit të këforit ju deshën disa minuta të fliste me pjesarët tjirë të pozicionuar para objektit komunal. E krejt planin për vizitën e ti në komunën e Leposavicit e anulloj komandanti këforit, si që mëson televizioni për shkak të ruajtjes së qetësisë zyrtarët këthyen ministrin prapa. Ndonë se ministri u këtyje prapa, situata në Leposavic dhe në komunat e tjera veriore ishte e qetë, për kundër që dhe sot pati protestat të sërbëve lokal, të cilët filluan këto dhe imbaruan me këngë nacionaliste dhe me valet ndryshme e lojra. Veturat e vendosura ndajnë hapsirën e uzurpuar tash e dyav nga sërbët të Kosovës. Brenda pak metrave katror, banorët e Leposavicit po kryen aktivitetet të ndryshme. Loja e volejbolit po e shëshrënda dhe të premtën e tretë protestës këto. Kratyre po vazhdonin të qëndronin zyrtarët e këforit që në disa rase undimonin për vazhdimin e lojas. Gurët e shok bombat e 26 majit ishin zavendësuar këtë dit me brohoritje e këngë nacionaliste serbe. Me të parë mediat e Kosovës nuk mungonin as simbolet prej tyre. Me gjithat, situata ishte e qetë gjatë tërditës, e gjithë shka po zhvillohej në kushte jo të zakonshme. Zavendësimi i oborrëve të shtëpive të tyre u bë me atë objektit komunal. Ndërkohë dikush tjetër po kujdesej për shërbim ndaj protestuesve që po e shprehnin paknacinë e tyre. Pak metra largë rrugës që shënë në komunën tjetër ku pati tensione, shërbimet në lokale po ofroheshin si më parë. Qetësia po mbizotronte edhe në komunën e Zveçanit.
gra, burra, fëmi ishin mbledhur para objektit komunal. Në tenda po qëndronin edhe këtëherë. Kurse numri atyre që po mbanin rënd ishte më i vogël, gjithçka përfundonte me të dalë në pjesën tjetër të kësaj ane, pavarësisht flamujve serb që në disa raste po bartishin krave, përditshmëria e banorëve të Mitrovicës Veriore po zhvillohej normalisht. Serbët nisën protestën në shenjë pakënaqësie për kryetaret e rinj me 26 maj. E tashe 14 ditë në komunat veriore, po qëndron edhe misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë, KFOR-i për të monitoruar situatën atje. Nga ky mision sot janë paraqitur në një konferencë për media, në cilën kanë thënë se janë të gatshëm të përdorin çfarëdo mase nëse eskalon situata. Ata gjithashtu e konfirmuan se prapa protestave të dhunshme në ditët e para qëndronin në bandat kriminale. Që nga dita e parë fillimit të tensioneve u pan në vendngjarje. Shumë herë u rrezikuan në përballje me protestuesit serb, e që nuk mbetën as pa u lënduar. Edhe pas 14 ditësh, ushtarët e KFOR-it po vazhdojnë monitorimin e situatës në tri komunat veriore të Kosovës. E për të gjitha zhvillimet që ndodhen atje në rezistencën e KFOR-it, të pramtën u mbajt një konferencë për media. KFOR was there. Ushtarët e KFOR-it u përfshinë në një protestë të dhunshme. Gjatë protestës, shumë ushtarë të KFOR-it u plagosën nga gurët, mjetë shpërthyese të improvizuara dhe armët. Ishte e qartë se ku njerëzit përpiqeshin të manipuloheshin dhe të protestonin. Në mënyrë patësore, por ishte gjithashtu e qartë se pas tyre fshiheshin disa grupe kriminale që tentonin të sulmonin trupat e KFOR-it. Zëdhënësi i shtabit të KFOR-it, kolonel Andrea Gallieni, bëri të ditur se ushtarët e lënduar nuk janë në rrezik për jetë. Shumë ushtarë të kontingjentit italian-hungarez u plagosën. Në fillim ishin 11 nga kontingjenti italian dhe 19 nga ata hungarez. Në ditën e vjetër u shfaqën më shumë me lëndime të lehta. Këto lëndime nuk kishin kërcënim për jetën dhe pasi ata u rikuperuan, tani ata janë eksportuar përsëri në vendet e tyre për të marrë trajtim mjekësor. Megjithatë, kolonel Gallieni sqaroi se në vazhdimsi kanë kontakte me institucionet e Kosovës, por në ditën kur kryetaret u vendosën në zyrat e tyre, nuk pati koordinim. Kur këtë ngjarje nisën disa ditë para 29 majit, mund të them se nuk ishte një koordinim, sepse ishte vendim i njashëm i institucioneve të Kosovës që t'i lënë kryetarët të futeshin në zyra me forcë, por më vonë një organizuam të dislokuemi në këto komuna. Si që ndodhi më 29 maj, një u atakuam dhe u vumë mes dy anëve. Përkundër situatës, zëdhënësi i shtabit të KFOR-it theksoi se janë të gatshëm që të përdorin të gjitha masat nëse eskalon situata në veri dhe se ushtarët e KFOR-it janë të trajnuar dhe të gatshëm për çdo rast. Për situatën në veri të vendit ka folur sot edhe i pari i qeverisë së Kosovës Albin Kurti, i cili po merr pjesë në një konferencë në Dubrovnik. Nga atje ai tha se duhet të zbatohet marrëveshja për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë, ndërkaq gjithashtu shtoi se duhet vendosur rendi dhe ligji në komunat veriore. Rruga drejt Bashkimit Evropian mund të mos jetë kaq e lehtë për Kosovën. Ndonë se ky sondazh ngriti vendin në radhë të parë për këtë proces, shtetin e presin sfida para. Një ndër to është edhe marrëveshja me Serbinë. Se ky dakordim duhet të zbatohet, e tha kryeministri Albin Kurti nga Dubrovniku, atje ku po qëndron për vizitë një ditore. Mendoj se kjo është rruga për para, së bashku me dialogun intenziv për zbatimin e marrëveshjes, sepse ne kemi një marrëveshje që duhet ta zbatojmë. Madje shprehet se është pikërisht Bashkimi Evropian, arsyeja pse Kosova ju bashkua dialogut me Serbinë. Megjithatë, normalizimi i raporteve me shtetin serb është i vështirë sipas Kurtit, e kjo veç mas pas zhvillimeve në veri të vendit. I pari i ekzekutivit deklaroi se para zgjedhjeve duhet të vendoset rendi e ligjit në komunat me shumicë serbe. Kosova duhet të përballet me ekstremistët të dhunshëm, ultranacionalistët të djathtë që besojnë në botën serbe dhe shikojnë atë me botën ruse. Këta janë njerëz që admirojnë Miloševićin apo Putinin.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti po merr pjesë në një konferencë kroate, Kroacia Evropiane, retrospektiv dhe perspektiv. Organizim ky i grupit Aleancës së Progresive të Socialistëve dhe Demokratikëve në Parlamentin Evropian. Dhe është pikrisht mosbatimi i marrëveshjes Kosovë-Serbi që ka bërë që të mos ketë asgjë risi për momentin lidhur me konferencën e donatorëve për Kosovën dhe Serbinë, e cila ishte lansuar dhe planifikuar në marrëveshje ndërmjet liderëve të dy shteteve në Bruksel dhe Ohër. Të paktën kështu ka mësuar Radio Evropa e Lirë nga një burim në Bruksel. Vendet anëtare të Bashkimit Evropian pajtonë që për momentin nuk ka vend për diskutime për organizimin e konferencës së donatorëve për Kosovën dhe Serbinë, e cila ishte parashikuar në marrëveshjen për normalizimin e raporteve arritur nga liderët me 27 shkurt në Bruksel dhe aneksin e zbatimit që u dakordua me 18 mars në Ohër të Maqedonisë Veriut. Teksti i marrëveshjes parashikon të organizimin e konferencës së donatorëve 150 ditë pas arritjes së marrëveshjes me qëllim krijimin e një pakuje financiare për Serbinë dhe Kosovën. Por pagesa do të bëj vetëm pasi të konstatoj se gjitha pikat e marrëveshjes janë zbatuar. Me qenë se asnjëra palë nuk ka zbatuar asnjërën nga pikat, për momentin nuk ka disponim për mbajtjen e konferencës së donatorve, mëson Radio Evropa e Lirë në Bruksel. Me këtë rast, përfaqësuesit e disa shteteve anëtare të BE-s theksuan se përgjithësia për heqjen nga agjenda e planeve për konferencë të donatorve është e dyja palëve, sepse as Kosova dhe as Serbia nuk kanë filluar zbatimin e marrëveshjes nga Ohri dhe Brukseli. Ndërkohë, burime nga Bashkimi Evropian kanë thënë gjithashtu për Radion Evropa Lirë se pezullimi i liberalizimit të vizave për Kosovën, që është përmendur si mundësi në media pas rritjes së tensioneve në veri të vendit, nuk është opsion. Por të njëjtat burime kanë pranuar se edhe në Bashkimin Evropian po shqyrtohet mundësia marrjes së masave ndaj Kosovës, në rast se vazhdojnë të mos përfillen kërkesat për uljen e tensioneve në veri dhe gjetjen e një zgjidhje për të kthyer serbët në institucione lokale të asaj pjese. Rilindja e kësaj dite i dedikohet një ngjarje shumë të veçantë. Sot me 9 qershor janë mbushur plot 24 vite nga nënshkrimi i marrëveshjes Kumanovës, e cila pasoi me çlirimin e Kosovës. Kujtimet e asaj dite dhe periudhën në përgjithësi e ka rrëfyer shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Agim Çeku, për televizionin shtat. I ndjekim disa nga rrëfimet e tija. Ishte në malet e Berishës kur mori vesh lajmin e shumë pritur. Edhe mënyra se si shefi i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s e kuptoi që Kosova po çlirohej ishte e veçantë. Festa e armikut ishte tregues se Serbia kapituloi. Lajmin e morëm nga reagimi forca serbe, sepse ishte reagimi tyre ishte shumë i hareshëm. Shtena najr, anë kënd, Kosovës, ata u gëzëshë si ishin vend huj, luftonin për kush gjo dhe si ishte e shishin ata si shpretin për veti. E më pas nga Kumanova drejt maleve të Berishës, unisën ushtarakët britanik. Qeku për të shtatë tregon momentin kur mori urimet për fitore. Ati oficialit NATO, faktikisht. Ajo ishte dëshmisi Kosovës të lirë. Urime fitore, fjalla parë ka qenë urime, edhe kishë pësu Shqipë. E këtë di qershorit të vitit 1999, Çeku e përshkruan si më të lumturin që ka pasur ndonjëherë. Shtria e dorës me majori, ishte majori britanez, ati ka qenë momenti më i lumtur për mua se e kuptova si lufta përfundoi, misioni përfundoi, Kosovë qliru. Edhe sigurinë se gjithçka kishte përfunduar e morën pasi pan forcat e sigurisë serbe teksa largoheshin. Me që shnestin, me nxes kemi pana kolonat e tyre duke u tërhek, se ishin në vija tona, para malet të Berishës, ishim duke u tërhek dhe me kamionat duke vazhdu në drejtim të Prishtinës. Çeku, general në pension, nuk e kishte menduar se ushtarët e Kforit do të kenë ende punë në Kosovë edhe pas 24 vitesh.
NATO ja ka ardhë për shkak të qëndrimit të Serbisë ndaj shqiptarëve ndaj Kosovës, edhe endështu sepse Serbia e mban një qëndrim administrativ ndaj Kosovës ndaj shqiptarëve në përgjithësi. Ai që luftoi për lirinë e Kosovës, thot se do të jetë i gatshëm ta ka pushkën kurdo që kërkon atdheu. Gjithmonë kemi qenë shërbim vendit, edhe sa do të kërkohet, sigurisht në udhtrim ndërkryes. Do ta gjejnë mënyrën se të japin kontributin tonë. Ndërka që gratë të cilat janë dhunuar dhe në mësaksisht viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, sot janë vizituar nga dy ministrat të qeverisë Republikës e Kosovës. Ishte ministria Albulena Agjiu nga Ministria Drejtësisë dhe Arben Vitia nga jo shëndetësisë që vizituan këto viktima dhe nga cilat morën kërkesat të shumta karshi detyrimeve që kanë si ministra. Jam përgaditur që të presin disa mysafirë që rallëher ju vinë. Në shoqatën e lidhjes së invalidëve të viktimave civile në Kosovë, për vizitë do të vinin ministri i shëndetësisë e ajo e drejtësisë. Vonesat për krer institucionesh thujse janë bërë të zakonshme, kështu që erdhën 15 minuta me vonesë. Megjithatë, mikpritja ishte ngrohtë. Kështu filluan edhe bisedat që derisa ishin mediat aty, kryesisht ishin njoftuese. Biseda tutje aty do të ishte mbyllur me krerët e kësaj organizate. Jashtë qëndronin vetëm veturat e ministrave që ko pas ko e ndizëshin që klima në të jetë e përshtatshme për pronarët të tyre. Kur biseda përfundoi, ministrat do të takonin edhe gratë të dhunuara gjatë luftës në Kosovë, të cilat gjendeshin në të njëjtin objekt, por që për të ruajtur privatësinë e tyre, as aty nuk u lejuan mediat. Biseda aty ishte më e gjatë, e kur dalën duket se kërkesat ishin të shumta nga gratë. Ministri Agjiu tregon disa prej tyre. Kryesisht kanë ankesa që këto zgjaten, do me thënë, pranë institucioneve të drejtësisë, madje përmendën deri në 2 vite e më shumë. Kërkesat më specifike ishin për ministrin e shëndetësisë. Për lehtësimin e disa procedurave, qoftë në disa lista të pritjes për disa shërbime të cilat duhet të shpejtohen, edhe të shkurtohen si listat pritjes, qoftë në shërbimet të tjera të cilat fatkeqësisht nga njëherë nuk i kanë marën me kohë në të kaluar. Ndërkohë Mustaf Prinku, kryetari kësaj shoqate, kërkoj që kërkesat të shqyrtohen me seriozitet. Biseduam për çështjet e kategorive të luftës dhe u koordinuam së bashku për shumë bashkëpunime së bashku. Kjo ishte vizita e parë e ministres Agjiu dhe e dyta e ministrit Vitia. E në këto pjesë të mbetur të këti edicioni informative, çojmë këto dy lajme. Tregu i gjelbër për në Prishtinë u ka pluar nga zjarri, pronarët e lokaleve flasin për mira, euro dëme komuna premton ndim. Sot janë bërë 5 vjetë që nga vdekja legendës kosovare të futbolit Fadil Vokrija ishte ndër më meritore që Kosova është pranuar në UEFA dhe në FIFA. Pjesën e dytë të këtij edicioni informative nisi me një shpërthim të madh që ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në sheshin Adem Jashari në komunën e Mitrovicës, ku kanë psuar dëme materiale dy lokale që ndodhen aty. Rastin e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Mitrovicës Savni Zahiti dhe raportohet se lokaleve janë dëmtuar gjamat. Sipas Zahitit nuk raportohet për personat lënduar, vetëm dëme materiale. Rreth orës 3:20 të mëngjesit është raportuar se në sheshin Adem Jashari, si pasojë një shpërthimi, janë dëmtuar gjamat e dy kafeterive dhe një dyqani, përveç dëmeve materiale nuk raportohet për lënduar dhe rasti është në procedurë hetimore, ndërkaq motivet e shpërthimit ende nuk dihen dhe as autorët e këtij sulmi. Ndërkohë zjarri ka kapluar të enjtë mbrëma edhe tregun e gjelbërt në Prishtinë, derisa akoma nuk dihen arsyet, por ajo që është e ditur tashmë është se dëmet materiale nga ky zjarr kapin vlerën e mijëra eurove. Tregtarëve që kanë punuar prej kohësh në këtë vend u është premtuar ndihmë nga i pari i komunës së Prishtinës për Parim Rama. Këto janë pasojat që la pas zjarri. Vendi shumë gjyrësh ku ekspozoheshin shumë produkte, u bë shkrumbe hi pasi u djeg mbrëmjën e së enjtës. Si pasoje ti me mijëra euro dëm ju shkaktuan pronarve.
Nga zjarri që është shkaktu, është dëmtu tërsisht tezgat që kemi pas, malin që kemi pas, mos ka mirë aty kur gjëheq, në zarra jemi. Kësisoj ndima është tirja vetme që shëmsie Hargaja ka pas kësaj situate. Mi pas bukën që to, nas kemi mo absolut me katja. Kemi fëmi të vegjel, që to komplet familja kemi mbjetu për qësajnë. Na nuk di as kujt i drejtohemo, as kujt i bëj një apel për ndihmë. Hallin e njëjtë shprehu edhe para atij që udhëheq komunën. Vite vegjël, unë s'di që shkoj si gjyshe, sot shpemi, jo thonë fëmive të mi, që sot nuk kemi qka hajnë. Me shumë keqardhje, për. E kryetari Prishtinës për Parim Rama ka treguar për procedura që t'ju ndalin në ndihmë bizneseve të dëmtuara. Gjitha familjet që kanë nevoj për ndihmë, ne do t'ju ndihmojmë. Kemi edhe drejtorin që merret specifikisht me këto qashtje. Po ka shrënd këtë incident të përjetuan edhe pronaret e lokaleve të tjera. O dëmtu që ka pas mrena, plus e koli, 35.000 euro. Vetëm kur jenë zhjet, jetë vinë një herë në 4 vjetë edhe mos ju interesan tash, jetë që po thëmone, po kamerat e keni mune minë që zhu, pos me konë, nuk po di ku me thonë që fa shteti, mos me përmenë. Kun nuk kanë bëhet ma treg, ma i pa pasteri, i pa kushti, i pa të në. Ishin ekipet e zjarfiksve që shkuan me njëherë në vendin e ngjarjes, ata treguan për dëme që u shkaktuan. Fatmirësisht do thot orari nuk ka qenë atëre se ju në kontu punu ato lokale, nuk ka pas do thot as lëndum, as në rezike jetë dishka, për pas dëme materiale që kanë qenë. Gjatë ditës brenda tregut të gjelbërt ishin edhe pjesëtarë të policisë së Kosovës, e për të parë se cila ishte arsyeja edhe ekipet e kecit, të cilët gjatë së premtës nuk treguan se çfarë shkaktoi dëmin. Nga Prishtina shkojmë në komunën e Hanit e Elezit, ku atje për herë të parë po mbat festivali folklorit të mbarkombëtar në patronatin e kryetarit të kësaj komune. Ndërkaq unitet Berisha ka udhëtuar për në Hanit e Elezit për të na sjellë informacione dhe më atmosferën se çfarë realisht po zhvillohet dhe më cilat aktivitete janë paraparë në këtë festival të parë mbarkombëtar. Ai do të intervistoj edhe drejtorin e komunës Hanit e Elezit, pa unë Burkoni ja kalojmë linjen unitetit për të marrë më shumë informacione për këtë ngjarje. Unitet? Balet e motive kosovare, kanë për Jakub Ferin, e ka vemëri kosovare, Valja e Drenitrës. Përshëndetje Donjeta edhe për ty dhe gjithë shikues të televizionit të shtat, ashtu siç thaa edhe te gjendemi këtu në qendrën e kulturës së komunës së Hanit të Elezit, ku ka filluar manifestimi mbarkombëtar i folklorit. Ne ju sollëm pak pamje në fillim të kësaj lidhje direkte, pasi që zhurma e madhe mund të mos na lejojë që të realizojmë këtë intervistë të cilën e kemi me drejtorin e kulturës së kësaj komune. Nderuar, fillimisht falënderit për kohën. Faleminderit për prezencën e juve. Fillimisht ne jemi të lumtur shumë që po realizojmë një festival të ndryshuar gjatë kohë për shkak se rrethonat mundësitë kemi pas ndryshe. Tashmë kemi fatin të realizojmë edicionin e parë të festivalit mbarkombëtar këtu në Hanit e Elezit. Ishte një ëndër që e kem realizuar për shkak festivali realisht realizohet për shkak të ditës së çlirimit këtu në Hanit e Elezit që kem 11 qershorin. Jem dërum se kem gjitha troje shqiptare janë përfasus të tyre, me ansamblet të tyre janë këto. Sa ansamblet do të marrin pjesë në këtë festival? Realisht do të jenë 20 ansamblet dhe 2 që jenë konë një koqirë këto ansamblet tona. Sa do të gjazë dhe kush mund të vijë në këtë ansamblet? Ka është i hapur për gjithë? Ansamblet realisht do të jenë dhe të prezentohen për 3 ditë me radhës, ka 7 ansamblet. Për 3 ditë me radhës, ka 7 ansamblet do të kenë minutazhin e caktuar, do tjetë si një loj gare këtu mes ansamblev dhe në fond ditën e çlirimit që po mendojmë 11 qershorit do tjetë dita finale. A keni pasur ndonjë tëftuar special për këtë ditë? A kemi pas dhe i kemi ftu, besoj që gjitha institucionet, qoftë Ministrina e Kulturës, gjitha institucionet i kemi ftu, gjitha mediumet, kemi ftu asa kemi pas mundësi. A ka interesim nga vetë qytetarët për të ardhur dhe për ndjekur këtë manifestim?
E jona ishte obligim që të realizojmë festivalin, pa të shimë që edhe qytetarët të jenë të knoqër me realizimin e këti festivalin. Me qenë se është hera e parë, ne jemi shumë të lumtur që për realizojmë për herë të parë në Handelezin. A ka vizitorë edhe nga komunat tjera në këtë festival? Po shpresojmë që po, me qenë se këtu Shkupin e kemë shumë afër, besoj që pa tjetër këtu kemë shumë mysafir edhe prej vendeve tjera. Përveç qyteteve, a ka edhe nga shtetet tjera ansamble? Pra janë të gjitha nga Kosova, pa ka edhe nga shtetet e tjera? Base është mbarkomtar, kem nga Preshevë, kem nga Molizi, nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut, nga Shqipëria, pra i kem të gjitha. Nderuar, faleminderit shumë për kohë. Faleminderit për juve, faleminderit. Kurse në donjeta ne do t'ju sjellim edhe pak pamjet manifestimit i cili po mbahet mbrenda, kështu që për pak do të vazhdojmë në salën ku po mbahet pra i gjithë manifestimi, kurse përveç pamjeve nuk mund t'a komentojmë shumë për shkak të zhurmës nga shfaqja cila po zhvillohet. Kështu që linjen po e kaloj tek ju dhe po ju lëmë pamje të manifestimit. Një pamje shumë e bukur unitet për një qytet kaq të vogël siç është Hani i Lezit për të organizuar një festival të tillë, duke ruajtur dhe promovuar vlerat e folklorit traditës shqiptare. Ftoj regjinë që të na sjellë edhe pak pamje në total nga ajo që po ndodh në skenën e Me këtë lajmë po mbyllim edhe këtë edicion informativ të ditës së sotme, prend 9 qershori. Faleminderit të gjithë ju që zgjodhët televizionin 7 për të informuar. Ju lënë në vazhdim me programin e të 7-qit. Mirëmbeçi.